Ushtimi I rrugëve në Durrës ka thelluar problematikën e trafikut dhe mungesës së parkimeve të automjeteve, veçanërisht gjatë sezonit veror I cili sapo ka nisur. Bashkia e Durrësit duket se ka gjetur si zgjidhje vendqendrimet publike për automjetet kundrejt pagesës. Pika 15 e rendit të ditës e miratuar gjatë mbledhjes së dieshme të këshillit bashkiak, sipas së cilës është ndryshuar vendimi I këshillit bashkiak numër 202 I datës 24/2/2010 për miratimin e zonave të destinuara për parkim në qytetin e Durrësit, në të cilat qendrimi I mjeteve kushtozohet nga pagesa e një shume që varet nga kozjatja e qendrimit, I ka hapur rrugë parkimeve publike në qytet kundrejt pagesës. Vendparkimet e miratuara për automjetet janë sheshi pran Sfinksit, sheshi pran Bar Portofinos, sheshi Volga pran Autoritetit Portuar Durrës, sheshi në rrugën Mars 91, sheshi pran Ekurudhës Shqiptare me hyrje në rrugën Mars 91, sheshi te mozoleumit I dëshmorve, sheshi në territorin e brendshëm të Pallatit të Sportit Ramazanjala, sheshi pran tregut fshatar dhe sheshi pran tregut industrial. Një vendim të rëndësishëm e ka cilësuar kryetaria në detyrë e Bashkisë së Durrësit Emiriana Sako, miratimin e parkimeve publike, ndërsa ka shpjeguar se në vijim do të përcaktohen edhe tarifat. Po kështu kryebashkiakja ka pranuar se trafiku është shtuar shumë në Durrës, por ka anashkaluar arsyen kryesore atë të ngushtimit të rrugëve. Në gjithë pika që ne miratuam sot, shumica ishin për procedura buxheti dhe për rindërtimin, është edhe parkingjet publike në qytet, pasi në Durrës trafiku është shtuar shumë, qoftë prej sezonit turistik, por edhe prej dëndësisë që ka qyteti dhe rritjes së popullsisë. Kemi miratuar parkingjet publike, të cilat ne më njëherë mbas këtij miratimi do të I pajisim edhe me sinjalistikën për kaca dhe në buxhetin e vitit në buxhetin dhjetor si thua, në gjatë paketës fiskale do të bëjmë dhe miratim për tarifa për këto zona në mënyrë që të aksesohen dhe të jenë transparente ndaj gjithë qytetarëve të Durrësit, gjithë veprimet financiare që do bëhen me këto sheshe.